Në Ditari në orës 19, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Degeneron debati në parlament, Rama aludon për refuzim të vizës nga ambasada amerikane për Berishën, ish kryeministri akuza për Linda Bashën. Shumë shpejt, një pjesë të burgosurve në Shqipëri do të vuajnë dënimin në sistemin BIS 41, modeli italian i izolimit të dënuarve, kanë bazë të tij masa ekstreme për elementet më të rrezikshëm në burgje. Hetimet për vrasjen e Arben Bilali dyshohet se ish efektivi ka qenë i përfshirë në dy ngjarje kriminale në Berat. Policia merr në pyetje familjarë të fisit Xhabafti, mohohet përfshirja e tyre. Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, mirë se vini në Ditari në orës 19 këtu në A2 CNN. Unë jam Denisa Pasholli. Ndër të tjera, në këtë hapësirë informative ju ftoj të ndiqni. Pas shëbas Parlamenti Evropian, një liderin e opozitës si president përkohshëm të Venezuelës i bën thirrje e vendeve të BE-s të ndjekin këtë linjë. Vorbulla polare gjuhëzon Shtetet e Bashkuara të Amerikës si ftohtja cartë pritet të zgjasë disa ditë, të paktën 12 persona kanë humbur jetën në shumë zona, është më ftohtë se në Antarktidë. Valdet Rama, transferimi më i bujshëm i Mercatos janarit në futbollin shqiptar. Për A2 CNN sulmuesi tregoi arsyet pse zgjodhi Kuksin. Pas pak do t'jemi live për ngjarjet kryesore të ditës me kolegët tanë në terren Marcela Karapanço, Julian Kasapi dhe Mariglen Mulla. Dalemi tani më gjerësisht tek zhvillimet kryesore të ditës për ta nisur me politikën. Majoranca i tha jo dekretit të presidentit Ilir Meta për të emëruar në krye të KLSH-s Bahri Shaqirin. Me 77 vota kundër dhe pa votën e opozitës dhe të Edi Ramës, rrëzohet edhe kandidatura e dytë e presidentit. Në rend të ditës u votua edhe ngritja e komisionit hetimor për rastin e Gent Cakajt. Komisioni do drejtohet nga demokrati Enkeli Dalibej, si dhe antar opozitar do t'jenë Ervin Saljani, Xhamal Gjungshi dhe Luan Rama. Ndërkohë majoranca do të ketë shumicën dhe do të përbëhet nga deputetët Emonela Felaj, Xhamal Qefalia, Spartak Brau, Klotilda Bushka dhe Alket Hyseni. Ky i fundit abstenoi në votim së bashku me Bashkim Fiton. Arsyen e kësaj vote shpjegon për A2 CNN. Ishte vota juaj abstenim? Sepse PD-ja nuk erdhi në votim, ndërkohë që kërkesën e kishim bërë vetë. Dhe nga pikpamja proceduriale, kur mungojnë kërkuesit, unë mendoj që është tallje me një institucion të rëndësishëm si DSIK-ja. Mendoni që janë tallur dhe me socialistët e tjerë që e votuan? Jo, socialistët e votojnë për parimin kushtetues sepse është një komision që duhet ngritur. Po ju merruni me ata që tallen me drejtën kushtetuese. Gjatë seanca e sotme shoqërua me debatet forta mes kryeministrit Rama dhe ish kryeministrit Berisha, të cilët nuk kursyen akuzat ndaj njëri tjetrit. Marcela Karapanço ka ndjekur seancën dhe ne kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë. Marcela, ku fokusua debati në seancën e sotme? Thirrjen për debate bëri Lulzim Basha i pari së bashku me deputetët opozitar Denisa, ndërkohë që zoti Rama nuk ishte mbërritur ende në parlament, por me të ardhur zoti Rama duket se e zhvendosi vëmendjen nga Basha për t'u marrë me ish kryeministrin, me paraardhësin e tij zotin Berisha. Debatet kanë qenë të shumta. Kujtojmë që në nisje të sesionit të parë parlamentar zoti Rama pati folur për një mesazh të koduar për zotin Berisha dhe pikërisht sot ai ka deklaruar se bëhet fjalë për anullimin e vizës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ish kryeministrin Berisha. Këto kanë qenë aludimet që ai ka përcjell përgjatë seancës së sotme parlamentare, duke e pyetur drejt për drejt zotin Berisha, a ka mundësi ta kalojë dot oqeanin. Zoti Berisha ka mohuar një fakt të tillë, ndërkohë që debati është fokusuar më tej edhe tek familjarët e të dy zyrtarëve të lartë politik. Ndjekim një pjesë të debatit. Sali Berisha kishte një pyetje direkte për Edi Ramën. Ka bashkëshortja jote opsione apo aksione tek Adiban? Përgjigju këtu. Bashkë me përgjigjen, Rama kishte edhe këtë dyshim. Nëse bashkëshortja ime do t'ishte aksionere, t'jesh i sigurt që mua nuk do të më lejonin ta kapërceja më oqeanin.
Tani ka unë një pyetje për ty. Sali ti e ka përcen do të oqeanin me dash? Por dy kundërshtarët politik do I ktheheshin shpejt zakonit të vjetër, me replika që u përshkallëzuan deri në thyerje personale. Meta ka deklaruar se ka detyruar të njëjtë djalin se për ndryshe s'do të votonte për kryetar bashkie. Ti, gruas time dhe familjes time I ha ato që thuhet. 2 minuta, zoti Berisha. Ti je fundri njerëzore. Në vitin 2000, ti ke fabrikuar një dokument falso dhe sipas cilit un kam mohuar atësinë e djalit tim. Ish kryeministri Sali Berisha mohoi të refuzuar viza amerikane, ndërkohë që zyra përshtype ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë I tha A2 CNN se nuk komenton raste specifike për vizat. Në seancë Rama nuk kurseu as aleatin e demokratëve Fatmir Mediu, I cili pati këtë përgjigje për shefin e qeverisë. Ti merr për krahe Fatmir Mediun, shkon në Bundestag dhe nuk lë llah pasoj për Shqipërinë ti. E kam për nder që kam Për rastin në fjalë, ne ju drejtuam ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të kërkuar një informacion më tepër lidhur me refuzimin ose jo të mundshëm të vizës zotit Berisha në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përmes një njoftimi nga zyra e shtypit për A2 CNN, na thuhet se ata nuk komentojnë për vizat personale të zyrtarëve të lartë. Ndërkohë, parlamenti nuk e mbylli me kaq vorbullën e debatit, opozita rrethoi foltoren, teksa ishte duke folur edhe ministri I Energjisë në ato momente dhe ka kërkuar që të jetë I pranishëm zoti Rama për të dhënë llogari për publikimet e bëra një ditë më parë tek VOA, tek zëri I Amerikës për përgjimet dhe ndërhyrjen që kanë bërë sipas këtyre dokumenteve të publikuara në media në zgjedhjet lokale nga ana e socialistëve. Ndjekim materialin. Publikimi nga zëri I Amerikës I investigimit që ngrinte dyshime për blerjen e votave nga socialistët në zgjedhjet e 2017-s, sipas demokratëve fakton se denoncimi I tyre se zgjedhjet u vodhën është I vërtet. Këtë donën t'ia thonin në sy Edi Ramës, por ai mungoi në nisje të seancës plenare. Kërkesa e tyre për prezencën e kryeministrit në sallë solli tensione të forta në punimet parlamentare. Kryeautori I asgjësimit të zgjedhjeve, ai që e ka shndruar këtë parlament në një kuplara të krimit, nuk dënjon asnjë sot. Hipokrizia merr fund. Sot nuk kemi temë më të rëndësishme për diskutuar se sa mënyra se si do të zgjidhet kjo krizë. Ose përmes propozimit të opozitës, përmes një qeverie kalimtare, ose ndryshe, këtë sallë mund dhe duhet ta pastrojë ai të cilit kjo sallë I takon popullit shqiptar. Keni dëshirë ministren, kryeministrin për gjithë çështjet që ngritet? Keni interpelancën? Seancën e pyetjeve përgjigje? Zoti Basha mos e pengo seancën, lutem. Në fund të misionit të nëntorit 2018, projekte me financim të huaj, ku plani po ashtu njësitë e qeverisë vendore. Kryeministri Edi Rama erdhi rreth 2 orë pas nisjes së seancës në parlament, por përgjigjen për investigimin e zërit të Amerikës e kishte njësoj si në rastin e denoncimit për emërimet në burgje. Është e dyta herë në një periudhë kohe të shkurtër që zëri I Amerikës bëhet zëdhënës I Kazanit të Tiranës. Një sallat fjalësh e cila nuk ka asnjë shans të çorodis asnjë shqiptar të vetëm. Kryedemokrati Lulzim Basha ftoi edhe një herë shqiptarët në protestën e 16 shkurtit, por sipas kryeministrit, në shesh do të jenë ata që duan të sfidojnë shtetin. Shumë zhurmë dhe as pak etik, kështu mund përcaktohet kjo seancë sot me parlamentare, ndërkohë që më të ashpër debatin drejt për së drejti e kam pasur kreu I grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili dhe kreu I Komisionit të Ligjeve Ulsimania. Por pavarësisht të gjithë këtyre debateve të sotme, duhet theksuar fakti se zoti Ruçi, kryetari I Kuvendit, nuk ka kërkuar asnjë masë ndëshkimore për të gjithë ata që fyen zyrtarët, por edhe për të gjithë publikun që sot ka dëgjuar fjalë të rënda në parlament.
Ulsi. Pari, ullu më Zoti, Ulsi, ullu. Ullu, skizofren. Bullova. Ullu dhe më do të tregosh tallën e parlamentit. Ullu më do na tregosh tallën e parlamentit. Ullu ti ke mbavullin tënd. S'ka pun fare, po të dëm kryetarit punën. Dale ullu, ik mos më çaj drejt. Spari, Igor do të më tregosh. Zoti Ulsimaja, ullu poshtë, plotë. Igor po tregoti ti do po rroj me frikën tënde unë. Igor po ik. Ullu. Ulsi. Ullu aty në çe. Ora do e mbledhësh të Ullu. Ora zotëria ishtu në vend s'po flet ti thua ke. Hajde vazhdo tash. Vazhdo tash, mos më shikosh. Respekt plot rregullores, detyrimi i përgjigjes së pyetjeve është një detyrim rregullores. Nuk është një detyrim as fakultativ as i diskutueshëm. Janë 10 pyetje të depozituara dhe të lexuara në sallën e parlamentit. Në rast se ministra nuk ka dijen e dur, s'ka përgatitjen e dur, nuk ka mundësinë e dur për të përgjigjur, ndale këtu seancën, jepi kohën që do ministra për të përgjigjur, edhe të vit e ka detyrim kthimin e përgjigjeve. Kodi i sjelljes përcakton qartë që kur në këtë foltore një deputet apo një ministër merr fjalën për herë të parë, të gjithë deputetët janë të detyruar që ta dëgjojnë. Nga 30 janari ka nisur aplikimi i regjimit BIS 41. Praktika e huazuar nga sistemi italian i burgjeve parashikon masa të rrepta për të dënuarit e krimeve të rënda, grupeve kriminale dhe personat që drejtojnë narkotrafikun nga brenda qelive. Por më shumë do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin ton Julian Kasapi. Julian, çfarë do të thotë më shumë ky regjim i ri në sistemin e burgjeve në Shqipëri? Atëherë Denisa, 41 bis ose i njohur ndryshe si burgu i fort parashikon pra një regjim të rreptë për të paktën 22 vepra penale dhe për ata të burgosur dhe persona të cilët janë në hetim, të cilët kanë kryer krime të rënda, përfshirë këtu vrasjen e funksionarëve të lartë shtetëror, vrasjen e oficerëve të policisë, por dhe rastet të narkotrafikut, pra trafikimit të lëndëve narkotike. Fillimisht ai u krijua në vitin 1992 në Itali si nevojë ekstreme për shkak se shumë të burgosur të mafias kishin kontakte me persona jashtë, pra drejtonin grupet e strukturuara kriminale me jashtë. Për më tepër ndjekim materialin. I ashtu quajturi regjimi penitenciar BIS 41 u prezantua për herë të parë në ligjet italiane në vitin 1986 dhe në atë kohë ishte një kundër përgjigje ndaj emergjencave të brendshme në burgje, si revoltat apo sjellje të tjera të cilësuara veçanërisht të rënda. Që prej vitit 1992 aplikohet edhe ndaj krerëve të mafias, pas vrasjes së gjykatësit Paolo Borsellino në një sulm me bombë në Palermo, atëherë ministri i drejtësisë Claudio Martelli vendosi të firmos masat e para të BIS 41. Shteti donte t'i tregonte forcën e tij mafias në vend. Kështu në zemër të natës 55 të burgosur u transferuan me avion ushtarak nga burgu palermitan drejt ishullit të Pianozës. Qëllimi kryesor i këtij regjimi ishte pengimi i kalimit të urdhrave apo komunikimeve të tjera mes kriminalëve në burgjet vendase. Regjimi i burgut të fort lindi si iniciativë e përkohshme, por u zgjat deri në 2002-shin, vit kur hyri në rregulloren penitenciare. 20% e kriminalëve të burgosur në regjimin BIS 41 janë pjesë e kategorisë të terroristëve politik, ndërsa pjesa tjetër janë të dënuar për krime të rënda mafioze. Toto Rina ishte një prej të parëve dhe më të njohurve që ju nënshtrua modaliteteve të tilla ndëshkimore. Ashpërsia e dënimit kontriboi për përkeqësimin e kushteve shëndetësore të ish-kreut të Cosa Nostrës. Aktualisht ekzistojnë 22 burgje italiane që mund të pranojnë të dënuar, të cilët i nënshtrohen këtij lloji regjimi të veçantë. Atëherë, ndryshe nga Italia, në sistemin penitenciar shqiptar, në sistemin e burgjeve, do t'i nënshtrohen 270 të dënuar, por sistemi 41 bis, ndryshimet ligjore të cilat tashmë kanë filluar të aplikohen, u shpjeguan dhe nga zëvendës ministri i drejtësisë Toni Gogo. Për më tepër ndjekim deklaratën e tij. Izolimi apo 41 bis që përnesht meni 13 i ligjit të trajtimit të dënuarve nuk bën gjë tjetër, po ka dy aspekte. Njëri aspekt, dhe ky ishte përvoja italiane.
përpjekja e këputjes së kontakteve, për shkak se bota e krimit mund të vazhdojë dhe brenda qelisë. Dhe ti mund të vazhdosh të njëjtë gjë. Pra kontaktet duhet të ndërpriten në mënyrë që të goditet, pra të vazhdojë veprimtaria, të goditet veprimtaria kriminale. Dhe pjesa tjetër është paraja duhet ndjekur, për shkak se paraja. Por cilët janë ata të dënuar të cilët do t'i nënshtrohen 41 bis në Shqipëri? Përsa i përket burgjeve shqiptare, kemi rreth 22 në territorin e Republikës Shqipërisë dhe 41 bis pra regjimi i sigurisë maksimale për këtë dënuar dhe për persona të cilët janë në hetim, por dhe ato të cilët janë në gjykim, përgjithsisht janë ato burgje me nivel të lartë sigurie, por dhe që plotësojnë kushtet infrastrukturore. Për më shumë ndjekim materialin vijimi i cili na flet se cilët do të jenë ata të dënuar të cilët mund t'i nënshtrohen 41 bis. Në burgjet shqiptare nisi aplikimi i regjimit 41 bis, i cili parashikon izolimin e rrept për të paktën 270 të dënuar apo persona në hetim. Regjimi i uazuar nga sistemi i drejtësisë italiane vjen një ditë pas deklaratës së prokurorit antimafia, i cili kërkoi bllokimin e lidhjeve me jashtë krerëve të grupeve kriminale. Në qelitë e burgjeve shqiptare ka një numër të konsiderueshëm të cilët janë dënuar për vepra të rënda, madje edhe raste konkrete ku kanë treguar se mund të drejtojnë grupin edhe pse të izoluar. Shembull është Admir Tafili, i cili vuan dënimin me burgim të përjetshëm në Korçë. Në vitin 2015 policia zbuloi një nga bashkëpunëtorët e tij në Tiranë, i cili kryente vrasje me pagesë për llogaritë të tij. Nga burgjet e sigurisë së lartë drejtonte trafikun e lëndëve narkotike dhe Indrit Dokle, i dënuar me burgim të përjetshëm si pjesë e bandës së Durrësit. Në vitin 2013 Dokle u dënua dhe me 16 vite të tjera për shkak se nga qelia drejtonte narkotrafikun. Regjimi të rrept pritet ti kalojnë dhe emra të njohur të botës së krimit siç janë Aldo Bare dhe Zani Çaushi, ndonse bandat famkeqe të vitit 1997 u shkatëruan. Pritet që kontroll kryesisht në takime apo thirrje telefonike të kenë dhe këta të dënuar. Një ndër veprat penale e cila kalon automatikisht në regjim është dhe vrasja e funksionarëve të lartë shtetëror, ndaj dhe Jao Mulosmani pritet ti nënshtrohet kufizimeve. Drita ndajtit Emiliano Shullazit, por dhe Ervis Martinaj do t'u lejohet vetëm një takim familjar në muaj, ndërsa bisedat ti nënshtrohen regjistrimit audio dhe video. Gjithashtu numrit prej 270 të burgosurish do t'u lejohet vetëm një bisedë telefonike në muaj, atyre do t'u ndalohet përdorimi i parave, do t'u kontrollohet korrespondenca si dhe do reduktohet qëndrimi në ajrim në mjedise të hapura. Vetëm pas pak në lajme pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Parlamenti Evropian një liderin e opozitës si president përkohshëm të Venezuelës, i bën thirrje vendeve të BE-s që të ndjekin të njëjtën linjë. Porbulla polare e gjynëzon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si ftohti acartë pritet të zgjas disa ditë. Paktën 12 persona kanë humbur jetën, në shumë zona është më ftohtë se në Antarktidë. Rikthehemi sërish bashkë, ndalemi tek të tjera zhvillime. Policia dyshon se vrasja e Arben Bilalit një ditë më parë ka të bëjë dhe me ngjarje të vjetra kriminale. Krahas marrjes në pyetje të disa personave, hetuesit dyshojnë se ish efektivi i FNSH-s ka qenë i përfshirë dhe në 2 vrasje në qytetin e Beratit. Një ditë pas ekzekutimit të 50 vjeçarit ish efektivi forcave të ndërhyrjes së shpejtë, policia ka shoqëruar disa persona të cilët dyshohet se mund të kenë pasur konflikte me familjen Bilali. Faktikisht shtëpia e 50 vjeçarit, e cila ndodhet shumë pranë vendit të ngjarjes, është e rrethuar me kamera sigurie, por pavarësisht sekuestrimit të tyre, policia ende nuk ka mundur të identifikojë autorët. Hetuesit dyshojnë se 50 vjeçari është person i përfshirë në të paktën 2 ngjarje të tjera kriminale. Ndaj dhe për këtë spjegohen masat e shtuara të sigurisë në vilën 3 katëshe të tij. Ndonse nuk jepen detaje për shkak të hetimit, policia krahas pyetjes së personave të shoqëruar, po verifikon dhe 2 vrasje të ndodhura në qytetin e Beratit ende të pasbardhura, por që për të cilat dyshohet se Arben Bilali ka qenë i përfshirë. Nga këshyrja e kamerave të sigurisë, policia doli në përfundimin se 50 vjeçari ishte ndjekur nga atentatorët,
para se të mbërrinte në shtëpinë e tij. Pamjet e sekuestruara nxjerrin makinën tip Benz, e cila ishte vënë pas mjetit të Bilalit që në hyrje të zonës së Vasil Shantos. Sapo mbërriti pranë shtëpisë, Bilali u qellua me breshëri automatiku nga makina që e ndiqte. Hetuesit këtu e kanë mjaft të vështirë në identifikimin e vrasësit, pasi pamjet e kamerave nuk kanë ndihmuar për shkak se autori nuk ka dalë nga makina. 9 vite më parë Arben Bilali i shpëtoi një atentati. 3 muaj pas kësaj ngjarje ishte me të vëllan Leonard Bilali kur sërish persona të maskuar qelluan ndaj tyre, duke lënë të vdekur ish-mundësin e ekipit Dinamo. Pas vendimit të shkarkimit të gjyqtarit Artan Laze nga kolegji posaçëm i apelimit, avokati i tij deklaron se do t'i drejtohet gjykatës së të drejtave të njeriut në Strasburg. Sipas Sokol Hazizit, vendimi i këtij kolegji është kontradiktor. Kolegji pranoi pavlefshmërinë, konstatoi pavlefshmërinë e vendimit të komisionit të pavarur të kualifikimit, pra e bëri nul atë, dhe nga ana tjetër vendosim mbi diçka që ne s'kishim kërkuar. Që do thotë, në momentin që konstatohet pavlefshmëria e një vendimi, është çdo lloj diskutimi tjetër mbi përmbajtjen e vendimit është i pavlefshëm. Jo vetëm kaq, por është një vendim që vetëm vendim nuk është. Atë çka tha kolegji posaçëm i apelimit, që konstatoi pavlefshmërinë e cila do shkojnë në gjykatën e Strasburgut. Studentët e ngujuar në Fakultetin e Drejtësisë ende nuk kanë një vendim për vazhdimin e protestës, ndërsa presin qëndrimin e pedagogëve. Por këta të fundit, ditën e premte do takohen me ministren Shahini për të diskutuar për ligjin e arsimit të lartë. Rifillimi i mësimit tek drejtësia ka që orientuar studentët e ngujuar në lidhje me vazhdimsinë e bojkotit. Përpiqen të mbajnë frymën e protestës në ambientet e fakultetit ku janë ngujuar prej javësh. Ende nuk ka një vendim se çdo të ndodh gjatë muajit të shkurt, ndërkohë që u afron sezoni provimeve. Akoma nuk dihet saktësisht se çfarë do bëj. Do marr një vendim për çfarë? Atëherë është dhe një deklaratë nga Asambleja e Pedagogëve që i kanë lënë deri në një shkurt të qeverisë kohë. Nëse jo ata do hyjnë në grevë, pra do të bojkotojnë mësimin vetë pedagogët dhe ne po presim atë vendim. Kjo është protesta juaj, jo e pedagogëve. Patjetër, por kemi kërkuar mbështetjen e pedagogëve, prandaj do presim dhe vendimin atyre. Ndërsa një shkurti afati vendosur nga pedagogët në lidhje me kërkesat për ndryshimin e ligjit të arsimit të lartë do të nisë me një takim me ministren Besa Shahini. Ne aty do jemi jo për të negociuar për kërkesat e pedagogëve, kështu që ne kërkojmë që të hapet një proces ku e para të debatohet për modelin e Universitetit Publik që duam ne, e dyta të diskutohen pikat e dobta të ligjit dhe aty ku do arrihet një konsensus me gjithë aktorët, pastaj të bëhen edhe ndryshime. Pas takimit, pedagogët në asamble do të vendosin për qëndrimin e tyre, ndërkohë studentët kanë rifilluar mësimin, të paktën ata që vijojnë bojkotin në Fakultetin Filologjik, në shkenca sociale dhe tek drejtësia. Është mbledhur gjatë pasdites Këshilli Bashkiak i Tiranës, në mbledhjen e sotme ka rënë sy mungesa e këshilltarëve demokrat. Gazetari Mariglen Mulla e ka ndjekur nga afër diskutimet dhe kemi në këto momente live. Mariglen, çfarë u diskutua në mbledhjen e sotme të Këshillit Bashkiak të kryeqytetit? Atëherë Denisa, Këshilli Bashkiak sapo ka përfunduar mbledhjen, ku ishin parashikuar miratimi i 13 projekt vendimeve, të cilat u miratuan me votat të unifikuara, pasi ju e theksuat që opozita mungonte. U miratuan disa projekt vendime, siç mund të përmendim ndihmën ekonomike, pagesat e energjisë elektrike, bursat e studentëve, emërtimi disa rrugëve të tjerë, por më e rëndësishme ishte një ndryshim për vendimin e parkimeve. Aty faktikisht pati disa debate mes opozitës së mbetur aty, Lëvizje Socialiste për Integrim dhe përfaqësuesve socialist, pati disa kundërshtime për këtë projekt ligj, pasi sipas socialistëve tashmë nuk do ndryshojë asgjë përveç mënyrës tjetër të pagimit të parkingut. Pra bëhet fjalë për disa makineta të cilat do të vendosen në zonat e parkingjeve, ku personat të caktuar cilët dëshirojnë të parkojnë autometet e tyre tashmë nuk janë të detyruar që ta paguajnë tek inspektori i bashkisë, por siç paguajnë ujin, energjinë elektrike e tjerë, mund ta paguajnë në këto makineta. Nuk e japim me koncesion se si jemi të shmen, të japim një gjë që mezi e krijuam dhe që po del shumë e dobishme për Bashkinë e Tiranës, agjencinë e parkimit ta japim me koncesion, si me bullallën.
Por kemi pasur raste, një rast konkret ambasadori ynë në Turqi, i cili thot me numrin tim turk unë nuk e paguaj dot, edhe pse është shumë konveniente kjo që keni bërë me pagesë. Kështu që shumë njerëz, sidomos dhe turista kanë kërkuar të ketë një automat, siç ka kudo jashtë, çdo 100 metra, çdo 500 metra ta vendosim, që të kemë mundësi ta paguajë dhe me xheton. Thjesht kemi shtuar gamën e pagesave, siç e kemi bërë fundja me ujin dhe me energjinë. Po të shkoni te tabelat ku paguhet uji dhe energjinë, çka kemi pa logo aty nga e cila ti mund të paguash ujin dhe energjinë, ato logo tani ja kemi bërë të mundshme ose një pjesën më të madhe tyre edhe pagesës parkingut. Kështu që besoj që është shtëruse edhe sa ajo që ma biti sot mëngjes që në pikë cabaut, robi që s'është këtu sot, po që sa u dënu për shpifje, nuk është tharë boja e dënimit për shpifje, se si doli koha si ka prodhë dhe ka përceu 3 televizione në përbanaqe sot për shpifjen e radhës, kështu që e shoh që e ka nda menin do t'i bëj gjithë shkollat e Tiranës me kompjuter nga lekët e gjyqeve. Ishim me kolegun Mariglen Mulla live në Ditari në orës 19. Ecim me të tjera zhvillime. Inteligjenca amerikane paralajmëron në një raport se një konflikt i mundshëm ushtarak dhe Rusia janë kërcënimet kryesore për sigurinë e Ballkanit Perëndimor. Sipas raportit, Moska do të përdorë tensionet etnike në rajon për të penguar antarësimin në NATO dhe Bashkimin Evropian. Një konflikt i mundshëm ushtarak dhe Rusia. Këto janë kërcënimet kryesore për sigurinë e Ballkanit Perëndimor. Paralajmërimi serioz bëhet nga Inteligjenca e Shteteve të Bashkuara që ka publikuar një raport rreth vlerësimit të kërcënimeve në botë për vitin 2019. Ballkani Perëndimor pothuajse me siguri do të mbetet ende një rrezik për të pasur dhunë të nivelit të ulët dhe ndoshta të ndonjë konflikti të hapur ushtarak gjatë vitit 2019. Rusia do të kërkojë të shfrytëzojë tensionet etnike dhe nivelet e larta të korrupsionit për të penguar vendet e këtij rajoni që të lëvizin drejt antarësimit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Raporti publikohet në një moment kur tensionet mes Kosovës dhe Serbisë janë në nivele të larta. Prishtina nuk pranon të heqë taksën 100%, ndërsa Beogradi thot se pa revokimin e saj nuk do të ketë dialog mes palëve. Gjithashtu raporti vjen pas vizitës së presidentit rus Vladimir Putin në Serbi, ku shfaqi hapur ambicjet e tij për të përhapur ndikimin e Kremlinit në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Pas takimit të zhvilluar me ambasadorin amerikan Filip Kosnet, kryeministri Ramush Haradinaj tha se nuk e përjashton mundësinë e ndryshimeve në skenën politike. Ai deklaroi se nuk është e drejtë që dialogu me Serbinë të kushtozohet me taksën. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj nuk e përjashton mundësinë e ndryshimeve në skenën politike për shkak të mos pajtimeve brenda koalicionit qeverisës rreth taksës ndaj importeve serbe. Nëse mos pajtimet politike vazhdojnë, mund të rezultojnë edhe me tarritura tjera që do qofshin ato. Deklarata erdhi pas takimit të krerëve të institucioneve me ambasadorin amerikan Filip Kosnet lidhur me krizën politike në vend. Haradinaj shtoi se nuk është e drejtë që bisedimet me Beogradin të kushtozohen me taksën. Unë jam interesuar për mu arrit një marrëveshje finale me Serbinë për njohje reciproke obligative ligjore, kuptohet, pa çmimin e territorit edhe pa çmimin e zajednicës. Dallimet për tarifat kanë lëkundur marrëdhëniet mes Thaçit, Haradinajt dhe Veselit, edhe pse pas takimit të zhvilluar pas ditën e së mërkurës, drejtuesit e koalicionit qeverisës thanë se koalicioni është funksional dhe i qëndrueshëm. Nga ana e tij presidenti Thaçi, i cili ka premtuar Shteteve të Bashkuara kompromis me Serbinë, tha se partneriteti me Washingtonin ishte i pasfidueshëm. Kosova ka qenë është dhe do të mbetet mik i përjetshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe nuk ka individ apo agjenditore që do ta sfidojë këtë partneritet të shtetit Kosovës, të vullnetit qytetarëve të Kosovës, asot e as në të ardhmen pra me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vorbulla polare ka gjunjëzuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të paktën 12 persona kanë humbur jetën, shërbimet janë paralizuar e në shumë zona është më ftohtë se në Antarktidë. Vorbulla polare gjunjëzon pjesën më të madhe të Shteteve të Bashkuara me një val të ftohtë që nuk regjistroi prej një gjenerate. Të paktën 12 persona kanë humbur jetën në shtete të ndryshme, ndërsa temperaturat ranë në -30 gradë në Chicago dhe -37 gradë në Dakotën e Veriut.
Në zona të veçanta të pjesës verë-lindore si në Minnesota, termometri zbriti deri në 50 gradë nën zero. Moti i acar do të prek 250 milion amerikanë dhe shumë qytete janë detyruar të pezullojnë të gjitha shërbimet. Autoritetet u kanë kërkuar banorëve të qëndrojnë në shtëpi. Në videot e postuara në rrjetet sociale, banorët e Chicagos thanë se qyteti ishte shndërruar në Siberi dhe pakzuan Qiberia. Lumi i Chicagos ngriu dhe gjithashtu liçeni i Michiganit. Shumë shkolla janë mbyllur në Illinois, ndërsa një student u gjeti vdekur në Iowa si pasojë të ftohtit. Qytetarët në Iowa u këshilluan të mbrojnë mushkrit, duke evituar frymarrjet e forta dhe duke minimizuar të folurit. Një 55 vjeçar ngriu për vdekje në Wisconsin ndërsa pastronte borën pranë banesës së tij. Qindra aksidente janë shënuar në rrugë dhe shumë fluturime janë anulluar. Parlamenti Evropian njeh liderin e opozitës Juan Guaido si presidentin legjitim të përkohshëm të Venezuelës. Gjithashtu i kërkon vendeve të tjera të Bashkimit Evropian që të ndjekin këtë linjë, ndërsa Guaido nisi bisedimet me ushtrim për rëzimin e presidentit Nicolas Maduro. Parlamenti Evropian njohu Juan Guaidon si presidentin legjitim të Venezuelës. Eurodeputetët votuan një rezolut jo detyruese që i kërkon qeverive europiane dhe përfaqësuesës së lartë të BE-s për politikë të jashtme, Federica Mogherini, që të mbajnë këtë qëndrim. Është një kënaqësi të njoftoj që Parlamenti Evropian njeh zotin Guaido si presidentin legjitim të përkohshëm të Venezuelës. Ndër të tjera, rezoluta e aprovuar njeh liderin e opozitës në drejtim të vendit deri në zhvillimin e zgjedhjeve presidenciale të lira, transparente dhe të besueshme. Gjithashtu eurodeputetët dënojnë represionin dhe dhunën e autoriteteve që shkaktoi viktima dhe kërkojnë respektimin e të drejtave të njerëzit. Ndërkaq Guaido thot se ka mbajtur takime sekrete me ushtrinë e Venezuelës për të marrë mbështetjen e tyre në rrëzimin nga pushteti të presidentit Nicolas Maduro. Për këtë ai zotëron suportin e Shteteve të Bashkuara dhe disa vendeve amerikano-latine. Nga ana tjetër, Maduro mbështetet nga Rusia dhe Kina. Kriza në Venezuelë u përshkallëzua pas zgjedhjeve presidenciale që u bojkotuan nga opozita, ndërsa problemet e thella ekonomike kanë bërë që populli të kundërshtojë qeverisjen e Maduros. Flasim për sport, Valdet Rama është transferimi më i bujshëm i merkatos së janarit në futbollin shqiptar. Për atë dy sjene, sulmuesi tregoi arsyet pse zgjodhi Kuksin, foli për muajt e vështirë të kaluar pas skuadër, përgatitje tek gjigantët e Schalkes, por edhe për kombëtaren, e cila e mungon për vitin 2015. Nga elita e futbollit kinez në kampionatin shqiptar me Kuksin, në mes janë 14 muaj të kaluar pas skuadër, por edhe shumë stërvitjet e gjigantët gjerman të Schalkes. Kategoria superiore do t'jetë sfida e radhës për Valdet Ramën, pse jo edhe një mundësi për t'u rikthyer në lojë. Me 5 muaj jam me Schalken tash, rregullisht u stërvit. Normalisht nuk ka qenë lehtë, po pas që keshin kin dëshiroja unë të kthena në Gjermani prapë. Kështu që kam qenë me ekipën bisedime, po nuk gjetëm marrëveshje, kështu që e rasti tash në Shqipëri më ardhë ku e foli edhe gjuhën, ku e ndi vetën si në shtëpi dhe ku kam luajtur këtë, sidomos për kombëtaren, nuk kam pas asnjë frikë të vi këtë. Zgjedhja e Kuksit nuk ishte as pak e vështirë. Bënu marrëveshje dhe e ndiva vetëm mirë, kështu që vendosëm me familjen time që të nënshkruaj kontratën dhe jam i lumtur që u realizua. Fakti që do të jetë në Shqipëri mund ta ndihmojë të rikthehet në kombëtare aty ku deri në vitin 2015 ka qenë një prej lojtarëve më të rëndësishëm. Megjithatë, për momentin objektivat janë të tjerë. Me trenerin nuk kam pas kontakt, kështu që normalisht që jam marrë me tregu veten sa më shumë me pas sukses. Për tjerat nuk kam menduar me tregu drejt, kështu që çfarë vjen të vjen, po nuk kam mendjen për momentin aty. Me afrimin e Valdet Ramës, Kuksi konfirmoi se përveç ambicieve për titullin, po ndërton një skuadër e cila do të realizojë ëndrrën e pjesëmarrjes historike në grupet e kupave të Europës. Tanja Porja na njeh në vijim me parashikimin e motit për ditën e nesërme.
Përshëndetje të nderuar shikues, a dy CNN, jemi sërish së bashku për t'u njohur me kushtet e motit për orët në vijim, por edhe për ditën e nesërme. Sonte gjatë natës do të vijojnë rreshje të pakta në zonat të izoluara, ndërkohë ditën e nesërme priten kthjellime dhe vranësira në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, duke përjashtuar ekstremin verior dhe pjesërisht zona qendrore dhe në jug, ku do të ketë rreshje të pakta dhe të përkohshme. Për sa i përket vlerave termike, nesër ato rriten lehtë në orët e mëngjesit, por një rritje me të paktën 2 gradë Celsius sjellin në orët e mesditës, duke luhatur vlerat minimale dhe maksimale në rang territori nga -3 në 14 gradë Celsius. Por çfarë do të ndodhë në kontinentin evropian për ditën e nesërme? Europa do të vijojë me kthjellime dhe vranësira në zonat veriore dhe pjesën më të madhe të qendrës së kontinentit, si edhe pjesërisht në zonat veriindore, ndërkohë perëndimi, zona e alpeve të Europës, por edhe jugu i kontinentit të mbeten gjatë gjithë ditës me shirat e dëbor. Më problematike për ditën e nesërme situata do të jetë në zonën e alpeve të Europës, si edhe në veriun e Italisë, ku do të ketë rreshje intensive shiu dhe por kryesisht dëbore. Temperaturat për ditën e nesërme do të rriten në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, kjo gjatë orëve të mëngjesit, ndërkohë mesdita sjell një rënje me 2-3 gradë në brigjet perëndimore, deri poshtë në Portugali, duke luhatur vlerat minimale dhe maksimale në shkallë të kontinentit nga -11 mëngjesi në verilindje deri 19 dhe 20 gradë Celsius maksimumi në ekstremin jugor të Italisë. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në lidhje me kushtet e motit për orët në vijim, por edhe për ditën e nesërme. Bashkë mirupafshim. Dhe ne kemi ardhur këtu në fund, ju kujtoj edhe një herë përmes titujve zhvillimet më kryesore të ditës. Degeneron debati në parlament, Rama aludon për refuzim të vizës nga ambasada amerikane për Berishën, ish kryeministri akuza për Linda Bashën. Shumë shpejt, një pjesë të burgosurve në Shqipëri do të vuajnë dënimin në sistemin BIS 41, modeli italian i izolimit të dënuarve, ka në bazë të tij masa ekstreme për elementët më të rrezikshëm në burgje. Hetimet për vrasjen e Arben Bilali dyshohet se ish efektivi ka qenë i përfshirë në 2 ngjarje kriminale në Berat. Policia merr në pyetje familjar të fisit Xhabafti, mohohet përfshirja e tyre. Pas Shteteve të Bashkuara, Parlamenti Evropian njeh liderin e opozitës si president përkohshëm të Venezuelës, i bën thirrje e vendeve të BE-s të ndjekin këtë linjë. Orbulla polare gjunjëzon Shtetet e Bashkuara, i ftohtë i acarit pritet të zgjasë disa ditë. Të paktën 12 persona kanë humbur jetën, në shumë zona është më ftohtë se në Antarktidë. Paldet Rama transferimi më i bujshëm i merkatos janarit në futbollin shqiptar, për aty CNN sulmuesi tregoi arsyet pse zgjodhi Kuksin. Ne kemi ardhur këtu në fund të kësaj hapësire informative të ditarit të orës 19. Ju kujtoj se për zhvillimet më të fundit nga vende rajonet e bota mund të klikoni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në a2news.com. Ishim live nga Tirana me ditarin e orës 19 në A2 CNN. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.